Sot jemi 24 qershor 2025, jemi në Samatic. Këta janë me gjithmen duarart, pavarësisht nga bindjet që kanë se janë çuna punëtor, nuk pranojnë që t'i nënshtrohen njerëzve që s'kanë të drejtë t'i kërkojnë kur nuk i kanë dhënë. O kem punë mbarë. Mbarë pasha. O, ky që ka fantastike. Kjo e bashkë me Refatin, në? Po. Domatja, kjo është tomatin? Tomatin, po. Sa dylym janë gjithsej? Këtu janë, kemi 4 dylym. 4 dylym? Po. Çmimi më the është i mirë. Po, sot për sot është goxha i mirë. Me fjalë shyqyr që është i mirë se patëm Po, bë debat bashkë sepse po, thotë patjetër, ti mbron, patjetër, ti mbron qeverinë unë unë në opozitë. Po. Kështu që kjo është një gjë e mirë sepse në fund fundit kur njerëzit eh, punojnë duhet marrin edhe djersën e, e punës vet mi kjo. Këtu punon si familje. Po, po, si familje. Marrim dhe punëtor me shumë e ditë. Veç eh, tomatinës çka ke tjetër? Po, kam qe, kam eh, rozën, pingrokun, kam domatet kuqe, Ka shumë. Kisha sallatorin, kastravecin që themi ne, atë e mbaruam. Tani jemi në prodhim domates kuqe. Sepse e kishe në hall president agro, i Agrokonit që më thoshe mu ti shkon ka ta çunat, unë i kam miq ata i thashë i kam shok, ata janë punëtorë thashë, pavarësisht bindjeve, fund fundit.